Disa ditë më parë Kapital T theu zemrat e shumë vajzave, pasi pranoi për herë të parë që zemra e tij rre për një person. Madje skurseu as fjalët më të bukura për partnerin e tij. E pas kësaj deklarate të këngëtarit, mendja na shkoi pikërisht te modeli Adrola Dushi, ku prej shumë kohësh po përflitet lart të poshtë se këngëtari dhe ajo ka një marrëdhënie dashurie, por deri më sot asnjë nga të zotët e punës as nuk e kanë pohuar dhe as nuk e kanë mohuar lidhjen e tyre. Së fund me një video e kapur nga eventi që ka po bëri me miqtë në Prishtinë, pak ditë para koncertit të tij, po bën xhirën e rrjetit. Ata shihen të dy mjaft afër me njëri tjetrin, duke lënë të kuptohet qartë që po, Kapo dhe Adrola janë bashkë. A mos ndoshta çifti e kanë lënë që të surprizojnë fansat në koncertin e Kapital T dhe të pranojnë një herë mirë lidhjen e tyre? Nuk e dim dhe deri në momentin që të kemi një aprovim nga vetë ata, fjalët tona ngelin veç se hamendsime dhe thashë theme. Autorët u larguan nga banesa Morena Tarakut në Turqi me shumë amaramentese. Bëhet fjalë për plot 340.000 euro, ku përfshin rreth 15.000 dollar cash dhe ora stoli të ndryshme Gjerdan e Byzylyk. Ka qenë vetë këngëtari e cila në reagimin e saj ka publikuar në rrjetet sociale foto nga vjedhjet, ku shihen se si i mungojnë bijuteritë luksoze. Këta hajdut do dënohen, ju premtoj, super e shokuar si mund të ndodhë kjo në të ashtu quajtur ndërtesën më të mirë, ka shkruar Morena në postim. Pas denoncimit, grabitja saj është transmetuar një edicion informativ në Turqi, ku u shfaqen dhe pamje nga shtëpia këngëtarës. Debati mes Ronaldo Sharkës dhe çiftit Luis dhe Kiara që ndodhi pak javë më parë mori vëmendje të madhe. Përplasjet mes tyre u duk sikur pushuan në rrjetet sociale, por kanë qenë ndjekësit që këtë herë kanë sillë sërish në vëmendje Ronaldon. I pyetur në Instagram se si i ka marrëdhëniet me Luizin dhe Kiaren, ai ka thënë si pranon dhe faljet. Si i ke raportet sot me Luizin dhe Kiaren, e ka pyetur një djegës në Instagram moderatorin i cili është përgjigjur, unë jam njëri që i pranoj faljet, kështu që po pres të më kërkojnë faljet dhe të reflektojnë, të gjithë gabojnë. Kujtojmë që sherri që dominoi titujt nisi pasi Ronaldo konkurent në kepin e VIP-ave, u shpreh se ky emision do të shkonte atij dhe jo Kiarës.